Dy modelet e reja të Mercedes-Benz A-Class dhe CLS janë prezentuar në showroomin Autostar Albania, pjesë e Kastrati Group në Tiranë. Në fjalën e tij, zëvendës presidenti Leonard Kastrati nënvizoi se me investimet e realizuara në dy vitet e fundit është hapur në Shqipëri showroomi më i madh në rajon me gamën më të madhe të shërbimeve. Listohemi të parët për atë që në botë quhet satisfaksioni i klientit. Nuk mund të lë pa përmendur faktin se Autostar Albania zëvendën e parë për shitjet e automjeteve premium në Shqipëri. Tashmë modelet më të reja të Mercedes-Benz do të jenë në Shqipëri njëkohësisht me çdo shtet tjetër. Facelift S-G-Class, AMG, GT Coupe, G-Class, GLE, do gjendën në showroomin tonë njëkohësisht me premierat e tyre botërore. Fokusi Autostar Albania nuk do të jetë vetëm te rritja e cilësisë, por dhe te larmia e shërbimeve dhe te rrisitë. Por dhe implementimi i teknologjisë më të avancuar. Leonard Kastrati është shprehur se vitin që vjen do të paraqitet modeli i parë Fourstrad tërësisht elektrike, njërisi kjo në botën e automobilëve. Modeli A-Class i ri i prezantuar vjen me një rikonceptim thelbësor të luksit dhe modernes të përshtatura me shumë elegancë. Teknologjikisht A-Class është modeli më i kompletuar dhe i pajisur me njësër funksionesh të modeleve luksoze.